Por, duke e provokime, kjo... mendoni që e gjithë kjo është një luftë nervash, kur ti këtej thot unë do hap urën e ibrit. A janë dhe i thot pa afron Banjska dhe unë rrisë presionin, mund të jetë në Banjsk, mund të jetë në një pik tjetër të Kosovës, atje ku ne nuk e mendojmë. Mendoni që është thjesht një show force pa po tregojnë forcën palët, apo vërtet gjithë kjo ngritje tensionesh mundet të tokzohet diku? Është qëni, sot po më duket kishim një deklaratë një ish sekretarit shtetit Amerikan i cili e tha një fjali shumë të rëndësishme të cilin po e thonë edhe mist e Kosovës, SBA-ja dhe shtetet tjera të kvindit, dhe ky e tha që nuk e kuptoj pse veprimet e qeverisë të Kosovës janë të ktilla dhe që e sjellin Beogradin në një pozitë të duket sikur Beogradi është viktima. Dhe për të mos arderi të një moment i këtil, shtetet e bashkurat Amerikës në veçanti gjithmonë kanë kërkuar që përse cilin veprim në veri të ketë një koordinim. Dhe tani se a është fjalla për një show apo për një kërsnim real, unë mendoj që Serbia e din dhe është e vedishme që nuk mund të ketë një invazion ushtarak në Kosovë. Për shkak se çfarë do invazioni ushtarak në Kosovë do të paraqiste një kërsnim jo vetëm për Kosovën, për regionin përgjithësi dhe sigurisht që për Serbinë do të ishin pasojat shumë të mëdha. E kuptoj. Mendoni që dialogu ka sens sepse palët po kalojnë në fakt në tratativa të ashpra, por rrisin, po nxisin një gjuhë të ashpër, flitet edhe për ndërhyrje ushtarake. Unë do hap urën, thot Albin Kurti, mund të kemi një reagim nga pala përballë. Është përsëri dialogu i vlefshëm sepse duket sikur është jashtë loje komplet dialogu, është një realitet tjetër. Ulen, shkojnë aty, ndërmjetësit të bisedojnë, nuk arrihet gjë, ndërkohë që tensionet rriten në fakt në terren. Qëni neve përvoja na ka mësu në Balkan që çka do që të bojnë dy palë të konfrontume, sa do që të kenë luftra në mes veti, në fond do të ulen dhe do të bisedojnë, sepse kjo është zgjidhja e vetme. Prandaj edhe duke pas këtë përvoj, edhe Kosova, po edhe shtetet në region, edhe sidomos shtetet e bashkurat Amerikës, NATO edhe bashkimi Evropian, ata po insistojnë në vazhdimësi që situata e sigurisë të ruhet ajo që ishte deri më tani dhe të mos ketë eskalim në mënyrë që të mund të vazhdohet matutje me bisedime, sepse bisedimet nuk kanë alternativë. Ato duhet pa tjetër të qonë për para dhe sigurisht që një bisedimi tjilë nuk është vetëm dur të tona dhe të Serbisë, por në radhë të parë është në dur të bashkimit evropian dhe SBA-ve të cilat kanë mundësi që të jenë garant dhe ndërmjetës në këto bisedime. E qartë, pyetja e fundit, zoti Gecaj Kurti, po vepron në emër të Kosovës, apo po i shërben zgjedhjeve të vitit të ardhshëm që të rizitet për sëri bindshëm në krye të qeverisë Kosovës? Duke par rëndësin ekonomik të zëm të kësa jure dhe benefitet që do të kishte Kosova me hapin e saj, dhe njëkohësisht duke krahasu këto benefite me humbjet që mund t'i kemi, unë them se më tepër ka të bëjë me një fushat para elektorale se sa me një qëndrim serioz dhe shtet formus të kryeministrit të Kosovës. Prandaj edhe është ky presion aq i madh edhe i NATO-s, të cilët me vendosmëri janë vendosur në urën e lumit ibër dhe nuk lejojnë që kjo urë të hapet pa një para përgatitje të opinionit, pa një para përgatitje të kushteve të cilat ma vonë do të ishin një farë garanti që nuk do të ketë një kërsnim të sigurisë në rajon. E qartë, opozita është e fortë në këto momente që t'i bëj ballë Kurtit dhe ta diktoj në veprimet e ti në Kosovë?